Jemi rikthyer në studio dhe do të diskutojmë se çfarë do të ndodhë me Bashkimin Evropian, ashtu sikur se ndoqët edhe nga titujt kryesor të gazetave, ajo çka thuaj ishte që qëndruam të izoluar në Shqipëri për gati 3 muaj, por do të vazhdojmë ta bëjmë këtë sepse Bashkimi Evropian vazhdon të mbajë dyert e mbyllura për vendin tonë edhe për vende të tjera të rajonit. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Cilat janë kufizimet që ne do të kemi? Vendet të cilat përfitojnë nga liria për të diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar gazetaria Vision Plus Gerta Banushi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Gerta. Mirëmëngjes Provera. Me interes dhe ankth të madh është pritur nga një pjesë e konsiderueshme qytetarëve shqiptar se çfarë do të ndodhë me kufijtë e Bashkimit Evropian. Cili është vendimi që është marrë të ndjeshme? Sigurisht që interesi ka qenë i jashtëzakonshëm, aq më tepër që vendimi u dha, si të thuash, në minutën e fundit. Pra nuk ishte një vendim i cili mund të ishte i disa ditëve më parë dhe hynë të fuqi sot, por është një vendim i cili doli dje mbas dite ose nga mbrëmja, i cili hynë në fuqi duke filluar nga sot. Dy javët e para të muajit korrik, qytetarët shqiptar nuk kanë të drejtë të udhëtojnë për arsye turistike apo për arsye të cilat nuk janë arsye shëndetësore apo thelbësore drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Pra, për arsye shëndetësore mund të udhëtojnë drejt Bashkimit Evropian? Po, mund të udhëtojnë dhe për arsye të tjera të cilat janë të mirë argumentuara, arsye për shembull bashkimi familjar apo njerëz që mund të kenë dokumente rezident të këtyre vendeve apo një kontratë pune, familjes një kontratë pune. Sidomos kontratat e punës nuk do të kenë vështirësi për të hyrë dhe duke u bazuar në këto rregulla nuk lejohet të shkohet për arsye turistike. Pra, vizitat turistike nuk do të lejohen në vendet e Bashkimit Evropian të paktën për 2 javët e para të korrikut, derisa të shihet situata epidemiologjike në vendet e të cilave të rajonit apo dhe në vendet e tjera ku ndalohet hyrja për të hyrë në Bashkimin Evropian në bazë të rasteve të reja apo rasteve aktive me koronavirus që ka secili shtet. E kuptoj, mirë. Pra, ky është një vendim unanim i të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, nuk u la në dorën e secilit shtet për të vendosur se cila do të ishte qasja që do të kishte në raport me vende të tjera. Po t'i referohemi rastit të Greqisë, është një rast specifik, një vend i cili deklaroi ditën e hënë që do të marrë për bazë të gjitha rekomandimet e Bashkimit Evropian, sepse në fazën e parë ishin rekomandime për vendet anëtare, por do të tregoj dhe ajo pozicionin e saj të qartë se si do të veproj duke u bazuar në këto rekomandime. Por faktikisht, si pas medjave greke dhe si pas burimeve diplomatike greke, Bashkimi Evropian ka patur një presion të madh ndaj Greqisë për të qenë strikte në rregullat e Bashkimit Evropian dhe për të mos shtuar listën apo kategoritë e përfituesve të lëvizjes së lirë, pasi nga momenti që këto vende dhe këta qytetarë do të futeshin në Bashkimin Evropian, do të futesh në Greqi, është një port hyrëse për në Bashkimin Evropian dhe për vendet e tjera të Unionit do të ishte e vështirë për të kontrolluar një fluks të madh turistësh, të cilët mund të shkonin, të kishin destinacion Greqin dhe mund ta përdornin Greqin si një vend tranzit për të shkuar qoftë në Bullgari nëpërmjet të tokës apo qoftë edhe nëpërmjet ajrit në vendet e tjera. Janë kufi tokësor, detar, ajror të mbyllura për dy javët e para të korrikut. Pra duke filluar nga data e sotme deri në datën 15 korrik, le të them. Po, përgjithsisht është vepruar kështu. Greqia është përpjekur që të zgjerojë gamën e kategorive të cilat hyjnë, duke përfshirë çdo kategori të mundshme që mund të kalojë kufirin e kapshticës dhe kakavijës, duke përjashtuar turistët. Pra, përveç arsye së turizmit, të pushimeve verore, një pjesë shumë e madhe kategorisht do të lejohen duke hyrë që sot në Greqi, jo vetëm punojnë si diplomatik, por dhe punojnë si të organizatave ndërkombëtare. Pa karantinë dhe pa rregulla. Pa karantinë dhe pa rregulla, madje dhe pa test 48 orë përpara, siç mund të jetë interpretuar dhe nga mediat, nga disa media shqiptare të orëve të fundit. Po, një qytetar grek apo një qytetar italian vjen në territorin shqiptar për turizëm? Ne i kemi të hapura.
Ne nuk kemi kufizime. Ne nuk kemi kufizime, dhe këta shtetas nuk kanë kufizime nga vendet e tyre, pra janë të lirë të rezidentët dhe shtetasit e Bashkimit Evropian janë të lirë të udhëtojnë. Bre, duke se pak si absurde situata, se në qofë se Shqipëria është një vënd problematik dhe ne ishim të gjashtët në atë listën me shumë vende për rastet e shtuara për 100.000 banor, supozohet që kush vinte në vendin tonë duhet të nështrohet disa regullave strikte dhe ata që shkonin nga Shqipëria atje duhet të matej temperatura apo kishin regullat tira, po duke sikur është të kundër, ta ne jemi të hapur të vi kush dohet. Kërkohet një reciprocitet në këtë drejtim, aktualisht nuk ka një reciprocitet në këtë drejtim. Mirë, një qytetar shqiptar i cili kishte planifikuar për të shkuar në Greqi, ku i shikon se cilat janë kategorit dhe a duhet a i për të shkuar në vendin që i në letësemi në qovë se është një nga kategorit që është e parashikuara për të shkuar në Greqi apo në vendet e tjera. Përveç pasaportës që duhet këtë me vete dhe ato vlerën monetari që kërkoj për të pasur, qëpar duhet këtë tjetër me vete? Atëherë, qdo qytetar shqiptar i cili kalon kufirin me Greqin, 28 orë për para duhet të plotësoj një formular online, 28 orë për para se të kaloj kufirin në faqen e internetit travel.gov.gr. është në greqisht, është në anglisht, është lehtësisht aksesueshme. Unë bëra një test dje për të parë, për të shkuar deri në fund të formularit dhe për të parë se çfarë kërkohet. Kërkohen gjëra elementare, bazë të dhënat e pasaportës, dhe ku do të shkosh edhe arsyeja e udhëtimit. Në deklaratën që dha dje zëdhënësi qeverisë greke, nuk bëri me dije nëse këto kategoritë të cilët kalojnë kufirin duhet të jenë të pajisur me një ftesë apo me një e-mail për të justifikuar. Pra kjo, se qëfar dokumenti shtesë duhet kënë këta njerës fizikisht në momenti që kalojnë kufirin, betet ende e paqartë. Por për shëmbull, mund të kaloj kufirin dikush që kujdeset për një të moshuar në Greqi. Ose dikush të gjithë studentët për shëmbull. Me Greqin lejohet? Me Greqin. Ose për shëmbull lejohen në të gjithë ata që punojnë në organizata ndërkomtare për të kaluar. Sigurisht lejohen në ata të cilët kanë kartën e... Pa e justifikuar këto, pra, në qofë se ti punon në një organizatë ndërkombëtare, duhet të justifikosh qëllimin e vizitës tënde, apo mjafton të deklarosh që punon për një organizatë ndërkombëtare? Mjafton të deklarosh që punon për një organizatë ndërkombëtare dhe të plotësosh formularin online tek faqja travel.gov.gr. Duke plotësuar këtë në momentin që shkon në kufi, del automatikisht të dhënat e tua në sistem dhe aty në atë moment pastaj punoj si pikës kufitare e shikon në të arsyeshme e gjykon të arsyeshme për të kaluar apo jo. Pra, është një çështje që vendoset në momentin që ti shkon në pikën kufitare, jo në deklarat, nuk të përcaktoj në deklarat nëse lejohet apo jo. Deklarata është thjesht një vetë deklarim për të dhënat e tua personale dhe për arsyen e vizitës që do të bësh në Greqi. Pra, për të treguar që ti nuk do të shkosh për arsye turistike, do të shkosh për arsye pune. Nuk përjashtohen dhe punojësit e transportit, nuk përjashtohen ata që kanë biznese me Greqin. Pra, është një kategori shumë e madhe, shumë e gjerë, ku të paktën dikush që mund të shkoj në Greqi për të marrë një mall apo për të bërë dhe një biznes pune dhe një biset pune mund të shkoj në Greqi. Pra, nëse ti je vetëm për shëmbull në automjetin tënd dhe po shkon për arsye pune, nuk ka vështirësi. Por nëse ti mund t'jesh me fëmijët e tu për shëmbull, aty mund të krijosh dyshimin dhe duhet justifikosh që nuk je duke shkuar për turizëm. Por mediat greke dje mbas dite dhe në fakt gjatë gjithë duke filluar që nga dita e premte pasi kanë treguar presionin e madh që kanë patur nga Bashkimi Evropian pasi vitet e fundit Greqia ka një interes të jashtëzakonshëm për turistët shqiptarë pasi ka patur nga viti në vit një rritje shumë të madhe të turistëve dhe shumë hotele në Greqi, sidomos në pjesën e Greqisë së Veriut janë të boshatisura, nuk ka turist. Janë kryesisht zonat ku shkonin turistët shqiptar. Pra, duke që në këto kushte, Greqia ka lobuar që të ketë turist nga Shqipëria dhe do të përpiqi në të gjitha format për të realizuar këtë gjë, por me sa duket për dy javët e para të korrikut nuk mund të pushtojë. Pas dy javësh do të merret sërish vendimi. Çdo dy javë do të bëhet një
vlerësim epidemiologjik i rasteve të secilit vend, pacientët aktivë ose rastet aktive dhe rastet e reja janë tregues në përputhje ose sipas nivelit bashkimit evropian ose më poshtë se sa mesatarja e bashkimit evropian që është 15 persona për 100.000 banorë. E kuptoj, dhe e diçka thonë, cilat i kanë qenë vendet e tjera të rajone që kanë këto kufizime si punë e Shqipërisë? Njësoj si Shqipëria, është Maqedonia e Veriut dhe Turqia, ndërkohë që nuk vlen për Serbinë, nuk vlen për Malin e Zi, dhe sigurisht që nuk vlen për Bullgarinë, Rumaninë, të cilat janë vendet bashkimit evropian, pavarësisht se me Bullgarinë kanë lënë të hapur vetëm një pikë të kalimit kufitar. E kuptoj. Faleminderit, ishte shumë kënaqësim. Pra për të gjithë ju qytetarë, të cilët jeni të interesuar se çfarë do të ndodhë me lëvizjen tuaj, sidomos për ata të cilët janë të interesuar me Greqinë që është edhe vendi me të cilën kemi edhe fluksin më të madh të lëvizjes, nëse detajet për mënyrën se si mund të aplikoni apo se si të plotësoni deklaratën, nëse nuk keni arritur të gjitha të kuptoni edhe gjatë bisedës apo të fiksoni gjitha gjatë bisedës, bisedën mund ta ndiqni edhe në YouTube, por sigurisht edhe në rrjetet tona sociale. Ne do të ndalemi tash më sërish një hapësirë shumë të shkurtër reklamash, do të flasim për turizmin në vendin tonë. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7.5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.